Do të nikim tani një takim që ka zhvilluar kryetari i Partisë Demokratike zoti Basha me të rinjt në Fark, por ky është momenti i mbërritjes në zonën e Farkës si kryetari i Partisë Demokratike. Do të zhvilloj takimin e tij elektoral në Fark me të rinjt. Mirë se u gjej, faleminderit për të pritje entuziaste. Entuziazmi i një Tiranës në gjithë Shqipërisë është garancia se 25 prilli do të jetë ditë ndryshimi dhe ditë fitore për çdo shqiptar e për rinin veçanti. Kam ardhur në këtë takim pas kërkesave të përsëritura për një kohë të gjatë dhe ju kërkoj ndjesë për mungesën. Por kam ardhur po kështu për t'ju falendëruar, sepse ky ndryshim që preket e ndihet kudo është rreth parë. Kjo frymë e ndryshimit që ndihet dhe preket kudo është rreth parë rezultat i shpirtit tuaj, i fuqisë tuaj, i energjisë tuaj, i besimit tuaj, dhe që keni injektuar me sukses të plot në familjet tuaja, shoqërinë tuaj dhe anën banë Tiranës e gjithë Shqipërisë. Fitoria 25 prillit i takon lirinë shqiptare. Të njëve dhe të rejave dhe këti vendi dhe përgjegjësia më e madhe e imja dhe ekipit tim pas 25 prillit është nga jush. Këtë përgjegjësinë do ta përkthejmë në vepra konkrete që do t'ju ndihmojnë për të zgjidhur disa nga hallet, dilemat, problemet që keni, sfidat dhe pikpyetjet e mëdha që u kanë munduar këto 8 vite. Sepse me të vërtet kanë qenë 8 vite të vështira për të gjithë, por kanë qenë 8 vite të tmerrshme për rinin shqiptare. Natyrisht edhe për familjet tuaja. Largimi masiv i shokëve dhe i shoqeve tuaja në emigracion e provon këtë. A ka plagë më të madhe për ju dhe prindrit atyre që nuk i kemi më mes nesh? A ka detyrë më të rëndësishme për kryeministrin e ardhshëm se sa ta ndalë këtë plagë? Kjo plagë nuk ndalet me llafe. Nuk ndalet me premtime boshe nga ato që kemi dëgjuar gjatë këtyre 8 viteve. Kjo plagë ndalet duke marrë veprime të vendosura. Si çdo të jetë vendimi im i parë për të anulluar ligjin për arsimin e lartë dhe për të kthyer universitetet shqiptare në qendra të trajnimit dual, ku mos të ketë birë dhe bijë shqiptari që të mbetet pa studiuar për shkak të pamundësisë ekonomike të familjes vet. Dhe këto masa do të mundsojnë që çdo i ri, çdo e re që dëshiron të ndjek universitetin e të marrë një profesion, të mundsohet kjo. Dhe jo thjesht një diplomë, pra, por një profesion. Jemi investuar në këtë program para një jave, para një muaj, në vazhdimsi. Kam qenë në bisedime me Bashkimin Evropian, me autoritetet më të larta të Bashkimit Evropian, me aleancët e universiteteve europiane, që kur të futeni në universitet, apo ju që jeni në universitet, gjysmën e kohës ta keni teori, gjysmën tjetër ta keni praktik. Dhe pas kësaj ju sigurohet dhe një stazh i paguar. Je shpresa ndryshimit, Një stazh. Një stazh i paguar për të mundur kalimin nga auditori drejt tregut punës. Sot kam qenë në biseda me investitorë europian, të cilët më kanë thënë 3 gjëra duam ne, që cilin investime, cilin vende pune me pagat larta. Ne duam tregun e lirë, me konkurrencë, pa monopole, ne duam taksat e ulta,
njësoj si vendet e tjera të rajonit, dhe ne duam forcë punëtore të mirë trajnuar, ne duam një rini mirë arsimuar. Dhe janë gati të na ndihmojnë për këtë. Kanë qenë gati edhe më përpara. Shikoni, rinia Maqedonisë Veriut ka përfituar 10 ramira vende pune, 100 ramira trajnime me paratë të taksapaguesve europian. E njëjta gjë me rininë e Serbisë. Kosova, shteti më i ri në botë. Të vetmit që s'kemi përfituar jemi ne, sepse qeveria e Edi Ramës kur nuk e ka patur prioritet rininë. Ndaj unë ju garantoj që kësaj lëvizje të madhe rinore, që i ka dhënë fuqinë dhe energjinë bashkimit shqiptar për ndryshim, do t'i përgjigjem me veprime të vendosura, duke sjell dhe bërë të mundur këtu trajnimin profesional të rinisë, duke bërë të mundur ardhin e investitorëve tuaj dhe punësimin tuaj me paga dinjitoze, me paga të larta, duke ju dhënë mundësi që të blini një banesë dhe për 5.000 çifte të reja në vit, shtetit ju marrë përsipër 100% pagesën e interesave dhe duke ju ndihmuar të themeloni një familje. Sepse të rrisësh një fëmijë në Shqipëri nuk ka qenë kurrë më vështirë. Nga ana tjetër, kurrë nuk ka qenë më e rëndësishme familja shqiptare, sepse Shqipëria po zbrazet, ca nga emigracioni, ca nga rënja, numri ulët i lindjes së foshtrave. Këtu në zonën tuaj para ca kohësh, në fakt ditën e verës, ka kaluar një përfaqësuese e lartë e trupit diplomatik dhe më tha që po shikonte një familje që po merreshte me pemët në kopshtin e saj. Dhe unë dalë dhe diskutoj me këtë familje, në veçanti me të riun e kësaj familje. Ndoshta është njëri për jush këtu, ndoshta është një shok apo mik i juaj. Dhe i bëri përshtypje nga njëra anë se si ky i ri, që mund të ishte 20-21 vjeç, ishte i ngarkuar me barrën e rënd familjes, që jetonte me bujqësi, kryesisht me ullin dhe me lop, që nuk arrinin dot të shisnin prodhimin, që ishin zhytur në borxhe. Por nga ana tjetër ishte shumë i qartë. Dhe kjo përfaqësuese e lartë e komunitetit ndërkombëtar më tha, ishte e qartë dhe qartësisht ishin votuesit e tu dhe të Partisë Demokratike, sepse e dinin se vetmja shpresë për ndryshim në ekonominë e tyre familjare ishte programi juaj për bujqësinë. Më tha çfarë ka programi dhe sigurisht ja shpjegova se programi ynë ka ato që i mungojnë sot Shqipërisë, po që i bën Maqedonia, i bën Kosova me gjysmën e buxhetit. Mbështetje direkte për fermerët me subvencione, investime në infrastrukturën e fshatit shqiptar, akses në treg për të shitur prodhimet, ndihmë direkte për prodhimet e fermerit. Në mënyrë që kosto e lartë dhe që këto muaj është rritur edhe më shumë, e dapit, e pesticideve, e fidanëve, e farave, mos ta çojë fermerin e Tiranës e të Shqipërisë dhe të rrënimit total. Këtë kosto ta marrë përsipër, siç e merr përsipër qeveria në Shkup dhe në Prishtinë, ta marrë përsipër qeveria arshme e shqiptarëve, qeveria e ndryshimit në Tiranë, dhe produktet tuaja të shiten e të krijojnë mirëqenie për familjet tuaja. Në këtë mënyrë, edhe fermeri shqiptar, edhe ju, bijtë dhe bijat e fermerëve shqiptar, nuk do të jeni më të lëmë pasdore në kufit e varfërisë e të mjerimit, por dal nga dal do të filloni të bëheni pjesë të tregut, të krijoni mirëqenie, pra të bëheni pjesë e shtresës së mesme shqiptare, me të ardhurat larta, me pavarësi ekonomike, dhe të keni po kështu mundësinë të ndiqni studimet sipas preferencave tuaja. Disa prej jush mund të duan të vazhdojnë ato studime që kanë bënë me tokën, me blegtorinë, me bujqësinë. Shumë të tjerë mund të keni ëndra dhe profesione të tjera. Kur shkoni jashtë si refugjat, shpesh herë ja dilni, shpesh herë nuk ja dilni, detyroni të ktheheni. Por ato herë që ja dilni sepse atje ju krijon mundësitë. Vendimi im, vendosmëria ime dhe ekipit ton është që këto mundësit ju e japim këtu, në këtë vend me bukuri prallore. Dhe këtu të keni mundësi të studioni, këtu të keni mundësi të punësoni, këtu të keni mundësi të gëzoni, të ardhmen tuaj. Kështu që as një pikë djes, as një fije besim që keni investuar te Partia Demokratike për të sjellë ndryshimin nuk do t'ju shkojë dëm. Ky është zotimi im, ky është zotimi i ekipit ton të mrekullueshëm, i cili po kështu më ka përcjell se sa mirënjohës është për mbështetjen tuaj. Ju jeni motorri i kësaj fushate, ju jeni fytyra e fitores dhe ndryshimit që po vjen. Faleminderit shumë.
Zoti Basha, përshëndetje. Duke qenë se prekët temën e studimeve të larta, unë jam studente e vitit të dytë në drejtësi. Do doja nga ju një plan konkret, na paraqisni sot, një plan konkret në lidhje me tarifat dhe me mënyrën si do procedohet në vazhdim. Thjesht dhe qartë, nëse vini nga familje të cilat nuk kanë më shumë se 640.000 lekë të vjetra në muaj të ardhura, shteti do të paguajë 100% tarifën tuaj për bachelor dhe për master. Dhe nga kjo masë do të përfitojnë 90% e studentëve shqiptarë, sepse për fat keq, aktualisht 90% e familjeve shqiptare që çojnë apo duan të çojnë fëmijët e tyre për studime kanë të ardhura nën 640.000 lekë në muaj. Për gjithë tjerët që vinë nga familje me të ardhura mbi 640.000 lekë të vjetra në muaj, do të subvencionohet 50% e tarifave për bachelor dhe për master. Faleminderit. Përshëndetje. Unë jam Erisa Deda dhe jam maturante. Doja të pyesja pse unë dua të zgjedh mbasi të mbaroj fakultetin, pse dua të zgjedh të jetoj në Shqipëri dhe jo të largohen siç po bëjnë të gjithë rinjt sot. Pse dua të zgjedh të jetoj këtu? Përgjigjja e shkurtër është sepse pas 25 prillit gjërat do ndryshojnë. Kjo pyetje është shumë legjitime, se me të vërtetë ti ke pasiguri. A do të mundësohet të studiosh? Po apo jo? A do të ketë vlerë diploma? A do gjesh dot një vend pune? Këto janë pikpyetjet në kokën tënde dhe shumica e këtyre pikpyetjeve apo pyetjeve marrin përgjigje negative sot. Sot e tash 8 vjet, por nuk është faja yt. Nuk është faja as i prindërve tu, as i familjes tënde. Është faja e qeverisë, që këto 8 vite e ka lënë Shqipërinë vend numëron. Është faja e kryeministrit që tallet në përkëmbë dinjitetin e të rinjve, me arrogancën që e karakterizon dhe që e shpalos para çdo shqiptari. Dhe pas 8 vitesh dështime, ka guximin vit thot, më jepni edhe 4 vite të tjera. Unë e di përgjigjen, se e dëgjoj kudo. E di fare mirë. E di dhe ai. E di dhe ai. Dhe nuk ka marifet që shpëton. E keni parë të marifetin që e publikuan dje, që rrin dhe mbledh numra të kartave të identitetit e tjerë. Nuk ka marifet që shpëton. 25 prilli është dita e bashkimit më të madh të shqiptarëve për ndryshim. Ndaj ftesa ime ndaj teje është të qëndrosh këtu, sepse pas 25 prillit ndryshimi do të marrë formë konkrete. Ty si gjimnaziste do të ofroj mundësinë të zgjedhësh degën e preferuar në një universitet i cili do të ndihmohet nga qeveria shqiptare dhe nga Bashkimi Evropian, që atë degë ti të përvetësosh profesionin tënd, jo thjesht përmes mësimit teorik, po dhe përmes praktikës. Dhe ndërkohë që kjo ndodh, ne do kemi krijuar në këtë vend një sistem fiskal me taksa të ulta, një liri tregu, do të kemi shporur terrorin e taksidarëve, inspektorëve dhe të shtetit në tërësi, dhe do të kemi bërë të mundur kësaj që investitorët shqiptarë dhe investitorët e huaj të hapin vende pune dhe të kërkojnë profesionistë të zotë. Prandaj, ftesa ime është ti bashkosh ndryshimit, të votosh për ndryshimin dhe të shijosh ndryshimin në arsim, në punësim, këtu, afër familjes tënde, afër shoqeve dhe shokëve tu, në vendin tënd, aty ku të takon. Dhe tjetra që dua të them është që kudo që të shkosh, dhe këtë ta them dhe nga përvoja personale, asgjë nuk të bëhet si vendi yt. Asgjë nuk bëhet si vendi yt. Ku mund të gjesh çfarë do, por nuk do gjesh dot ngrohtësinë e prindërve tu, nuk do të gjesh dot sinqeritetin e shoqërisë tënde, nuk do të gjesh dot atë që të bën të ndihesh mirë. Atë do ta gjesh vetëm në vendin tënd. Ndaj dhe ne do të bëjmë gjithçka që mundësitë ti kesh në vendin tënd dhe këtë do ta bëjmë vetëm përmes ndryshimit. Kjo është rruga të cilën tregojmë ne, rruga që do të drejtojmë ne. Natyrisht ndryshimin, emrin dhe njëherë lutem. Erisa. Natyrisht ndryshimin Eris e keni në dorë ju. E ka në dorë vota juaj, dhe ju bëj thirrje që me 25 prill të dilni masivisht votoni dhe mos leni asnjë të re, asnjë të ri pa votuar. Përshëndetje zoti Basha, jam Gazmend Ahmetaj. Do e dija po një plan për të moshuarit, për prindët tanë në këtë zonë, një vend ku të argëtohen dhe relaksohen. Do ketë zhvillim kjo zonë eksaktësisht. Kjo është një nga zonat më të lakmuara
Dhe për fat keq kjo ka çuar në shumë vendime që kanë dëmtuar banorët e kësaj zone, duke u grabitur apo tjetërsuar pronat, apo duke i bërë të shesin me një çmim qesharak, ndërkohë që një grush njerëzish lidhur me pushtetin, pastaj kanë përfituar në mënyrë marramendse. Ndaj ne do të bëjmë gjithçka që banorët e kësaj zone të përfitojnë nga bukuritë e kësaj zone dhe nga pasuritë që ajo përfaqëson për të sotmen dhe për të nesërmen në kuptimin e zhvillimit. Pa diskutim, një nga angazhimet kryesore është dhe rritja e pensioneve. Dhe më vjen mirë që një takim me të rinjt ti tregon përgjegjësinë e birit dhe e prindërve, që duhet të tregojmë gjithë, sepse pensionet e shqiptarëve janë sot më të ultat në Ballkan. Njerëzit që kanë punuar në kushtet më të vështira, që kanë bërë sakrificat më të mëdha, në një nga vendet më skëterë në kuptimin e ekonomisë, të varfërisë. Pra, pensionistët shqiptarë janë sot në pikën e tyre më të ulët. 8 vite pensioni është rritur shumë më pak se sa inflacioni, që do të thotë që shpenzimet e tyre janë rritur dhe parat që kanë në xhep janë në gjendje të blejnë më pak bukë, më pak shërbime. Ndërkohë, rimbursimi i barnave është bërë një tmerr me vete, fatura e energjisë është rritur, ne kemi politika të qarta për të mbështetur ata. Rritja e pensioneve, sa 2 fishi normës inflacionit, dhe jo më pak se 5% në vit. Ulja e çmimit të energjisë për 300 kWh të parë në muaj. Rimbursimi 100% sipas diagnozës i barnave do të sjellin lehtësim, do të sjellin më shumë para në xhepat e prindërve tanë të pensionistëve shqiptarë. Prandaj, jeni të sigurt që duke votuar me 25 prill për ndryshimin, keni votuar edhe për prindërit tuaj. Dhe e fundit që do të them është kjo: kudo ku shkoj i kërkoj prindërve tuaj, nënave tuaja, baballarëve tuaj, votoni për të ardhmen e fëmijëve. Dhe e shoh se ju ndrisin syt, se shpresa e vetme keni mbetur ju për ta, për familjet e tyre. Sot po ju them ju, për herë të parë në këtë fushat, votoni edhe për prindërit tuaj, votoni që ndryshimi me 25 prill të bëjë të mundur të ndihmojmë dhe ata, të gëzojnë dhe ata një ditë të bukur, jo një ditë, por shumë ditë të bukura në jetët e tyre, siç e kanë merituar për shkak të sakrificave dhe të punës palosshme për të arritur gjatë këtyre viteve. Zoti Basha, përshëndetje. Doj të ndalesha pak tek arsimi dhe tarifat shumë qarta të arsimit të lartë. Tani çfarë do ndodhi? Sepse po ti pyesësh shumë të rinj, do zgjidhen më mirë të emigrojnë se sa të qëndrojnë në vendin e tyre dhe studiojnë. Do të ulen tarifat për masterat specifikisht? Nuk ka për të mbetur asnjë i ri dhe asnjë e re pa studiuar, sepse familja vet nuk paguan dot tarifën. Ne do të mundsojmë që të gjithë të rinj dhe të rejat që vinë nga familje me të ardhura nën 640.000 lekë të vjetra në muaj, do të përfitojnë 100% subvencion për tarifën e master dhe bachelor, që do të thotë që praktikisht tarifa e bachelor, por dhe e master do të jetë 0 për fëmijët që vinë, për studentët që vinë nga familje me këto të ardhura. Dhe për tjerët që vinë nga familje me të ardhura më të larta, mbi 640.000, do të jetë 50% e tarifave aktuale. Ky pra është plani për të mundësuar që ju pas bachelor të ndiqni master dhe pas master të futeni në tregun e punës e të siguroni vend pune me pak të mirë dhe të hapni rrugën e E jetës. vërtet, edhe praktikat profesionale padyshim duhet të jenë më të prekshme, sepse ndodh që vetëm teoria zë vendi kryesor. Por që për të marrë një vend pune, normalisht që po s'pate eksperiencën, edhe punëmarrësi nuk është se mund të kërkoj ty 3 vite eksperiencë, kur ti ke bërë thjesht teori dhe s'ke asnjë lloj formimi. Përkundërzi, punëmarrësi do të fillojë trajnimin tënd, dhe që të filloj trajnimin tënd ka tjera probleme, se i kërkojnë me njëherë sigurimet shoqërore, ndërkohë që ti je duke u trajnuar, ai të kurret, e bën trajnimin në të zezë, pra po të marrim listën e problemeve, nuk ka fund. Po unë duhet ju flas për zgjidhjet. Prandaj, një nga pikat kryesore të planit që kemi hartuar me atë universitetet europiane që ju thash, është që ne do ta shndrojmë universitetin shqiptar, institucionet e larta, institucionet e arsimit të lartë në Shqipëri, institucionet e trajnimit profesionistëve të ardhshëm. Jo më drasë zezë dhe shkumës, jo vetëm leksione dhe seminare. Ne do të synojmë që brenda një kohe të shkurtër gjysma e kohës së studimeve të jetë de facto, faktikisht, praktik. Praktik. Nuk ka rëndësi nëse po studion juridik apo ekonomi, shëndetësi apo inxhinieri. Gjysma e kohës do të jetë praktik dhe në fund të studimeve, për 10.000 më të mirë do të ketë një stazh 12 mujor me një pagesë minimale, 300.000 lekë të vjetra në muaj, që të mundsoj që ju të shkoni nga auditori
tek tregu i punës me një udhërfym, me një hartë rruge, siç është stazhi, siç është praktika. Dhe ne e dim se kur ndodh kjo, 9 në 10 student të sapo diplomuar gjejnë vendin e punës. Kam folur për këtë gjerësisht këtë mëngjes me më të mirët në botë, që janë gjermanët, janë ata të cilët futen praktikën e trajnimit dual, i thonë, gjysmën teori, gjysmën praktikë. Dhe kam garancinë dhe mbështetjen e një prej organizatave më të fuqishme, që do të na mbështesin pas zgjedhjeve. E vetmja gjë që kërkuan është që gjërat në Shqipëri të ndryshojnë, e vetmja gjë që kërkuan është që të ketë një qeveri tek e cilat kemë besim, sepse 8 vite me radhë ata nuk kanë patur besim te kjo qeveri. Dhe duket qartë se në Maqedoni ata bëjnë trajnime të rinisë. Në Maqedoni si rezultat i të rinjve të trajnuar kanë shkuar investime gjermane 3 miliardë euro. 10 herë më pak në Shqipëri. Pra gjërat janë të lidhura. Ne duhet të trajnojmë rinin shqiptare që investimet e huaja të vinë. Dhe ne duhet i thithim të investimet të huaja pikrisht që të rinjve shqiptarë t'ju mundsojmë të qëndrojnë këtu. Dhe të qëndrojnë këtu do të thotë t'ju sigurojmë punë me pagat larta, t'ju sigurojmë siguri, garanci për të ardhmen. Gjërat janë të lidhura, plani ynë i trajton ato në tërësi dhe vetmja gjë që duhet është që këtë energji që i keni dhënë bashkimit shqiptarëve për ndryshim, të mos e ndalim asnjë orë, asnjë ditë deri me 25 prill dhe të shkojmë masivisht në kutitë e votimit për të votuar ndryshimin, për të votuar për të ardhmen tuaj. Një pyetje shtrohet për zgjidhje me 25 prill. Edhe 4 vjet tjera kështu apo ndryshim? Përgjigjja është e qartë, ndryshimi është numri 9, është Partia Demokratike, është Aleanca për Ndryshim, da ju ftoj masivisht ju dhe gjithë rinjt e Tiranës e të Shqipërisë drejt kutive të votimit, votoni numri 9, votoni ndryshimin, keni votuar për veten tuaj, keni votuar edhe për prindrit tuaj. Faleminderit nga zemra për këtë takim mrekullueshëm. Faleminderit. Ju ndoj që takimin që ka zhvilluar kryetari i Partisë Demokratike zoti Basha në Fark me të rinjt do të shkëputemi tani për publicitet.